Personat që kanë ndërtuar paleje deri më 20 prill 2014 do të shpëtojnë nga ndjekja penale. Kjo falamnistis që deputetët e Shumicës dhe Pakicës në Kuvendin e Shqipërisë votuan në seancë plenare. Sipas përcaktimit ligjor aktual, personat që kanë ndërtuar paleje rrezikojnë të dënohen me gjobë deri në 5 vjet burg. Nga kjo amnisti do të përfitojnë edhe ata që kanë ndërtuar në tokën e tyre, edhe ata që kanë ndërtuar në tokën e tjetrit. Nga marrëveshja e miratuar në kuvend përfitojnë edhe ata persona që janë dënuar apo proceduar penalisht për ndërtime paleje dhe që ndërtimin e kanë bërë para 10 prillit që lan pas dhe e kanë ngritur objektin në tokën e tjetrit apo ato publike. Nuk do të përfitojnë nga kjo amnisti ata persona që ndërtimin e kanë bërë në tokën shtetërore apo tokë të tjetrit. Deputetët kanë argumentuar se pavarësisht se ligji jep mundësi që ndërtesa të legalizohet, edhe kur në tokën shtetërore apo të tjetrit, kodi penal ndërton ndërtuesin. Sipas tyre do të ketë një diferencim amnistie. Projekt ligji për dhënë një amnistie është shtyr për 4 seanca radhasi, me justifikimin se deputetët ishën në fushat apo jashtë vendit.